Por le të kthejmë tani vëmendjen tek mesazhi që ka fjala e Zotit për ne sot. Edhe bëjnë disa pyetje, në fakt nuk janë pyetje retorike, pra nuk përpres në njërin të ja përgjigje. Pse jeta e njerëzve është e mërzitshme, e pa kuptimt dhe pa gëzim? Pra edhe një, po ju pyes, disa për jush nuk po më dëgjoni. Pse jeta e njerëzve është e mërzitshme, e pa kuptim dhe pa gëzim? Fakti që sot të kisha thënë sot unë që o burra, shiko, ka një vend që unë të fitoni $1 milion, kam frikë se gjithë ju do të lini çdo gjë do të thonë, prit, ku është ai vendi? Oh. Në fakt ashtu duhet dëgjuar fjala e Perëndisë. Me shumë pritje. E ju ftoj ta dëgjojmë fjalën e Perëndisë me shumë pritje. Jo mua, për mua mos më dëgjoni se nuk ka rëndësi. Por edhe një herë, pse jeta e njerëzve është e mërzitshme, e pa kuptim dhe e pa gëzim? Në fakt kur shkoj të blej bukë, apo diku tjetër, s'ka rëndësi, shkoj gra të ndryshme që kanë fytyra të trishtuara. Vajza, fytyra të vrara, të lodhura dhe kur të shërbejnë krejt për tes, mundim, pa kënaqësi, pa gëzim. Kështu që shkon te diku tjetër pastaj të kafene, në restorant, kudo që shkon një lloj është. Kështu është në shkollë. Nxënësit janë krejt aty që s'duan të jenë aty në fakt. Studentët shkojnë, studiojnë në shkollë, por nuk duan të studiojnë. Dhe shkojnë vetëm sepse është e detyruar, është e nevojshme. Por jo sepse e bëjnë me kënaqësi apo me gëzim. Kështu janë ata që punojnë, atë shkojnë me tepër vërtetësi. Pa kënaqësi, pa gëzim. Kështu edhe ata që lajnë enët për shembull në shtëpi. Bëjnë punët e tjera të shtëpisë apo ndonjë punë tjetër, pa asnjë lloj kënaqësie, pa asnjë lloj gëzimi, pa asnjë lloj qëllimi. Pastaj shkon tek njerëzit që gjithmonë janë, shikon njerëz të tjerë që janë gjithmonë në kërkim të diçkaje të re. Diçkaje për të zbavitur më shumë, për të argëtuar më shumë, gjithmonë pas një filmi tjetër, udhëtimi, pas një loje, pas një restoranti tjetër të bukur, në një vendi tjetër, por të gjitha këto gjëra që kanë qenë dhe vazhdojnë të shkojnë, nuk janë as të kënaqur, as të gëzuar dhe as të lumtur. Thjesht janë gëzuar me idenë që kanë qenë aty. Njerëzit mendojnë që nuk janë të kënaqur, nuk janë të gëzuar, nuk janë të lumtur sepse kanë diçka që u mungon. Diçka që ata duan dhe që s'u arrin dot. Ata mendojnë që po të marrin atë çfarë ato po presin më të madhe, ato që duan, atë shtëpinë e bukur, paratë e mjaftueshme, makinën e bukur, burrin e pashëm, gruan e bukur, vendin e qetë, të mrekullueshëm, rehati, qetësi dhe e vërteta është që pasi kanë marrë të gjitha këto, janë më të mirë se çfarë ishin para se të kishin këto gjëra. As nuk janë të kënaqur, as të gëzuar dhe as të lumtur. Por ne, si po jetojmë? Të kënaqur, të gëzuar? Si e lexojmë ne, si e dëgjojmë fjalën e Zotit? Si vim ne në kish, si shërbejmë në kish, si bëjmë gjërat në shtëpi, në punë, në shkollë, apo çfarë do gjëje? I bëjmë pa zemër, pa shpirt, pa qeft, pa kënaqur, pa kënaqësi, me protestë, të bezdisur, krejt mundim, pa shijuar se çfarë po bëjmë. Apo jetojmë sikur po kërkojmë diçka, jemi në pritje diçka që do na bëjë të lumtur, diçka që na mungon. Në kërkim të thesarit të jetës, sikur nuk e kemi gjetur thesarin e jetës. A kemi gjetur ne thesarin e jetës? A kemi gjetur ne kënaqësinë e jetës? A e kemi në gëzimin e jetës? Çfarë është kënaqësia dhe gëzimi juaj i jetës tuaj? Ku gjendet gëzimi në fakt? Përse nuk jemi ne të kënaqur dhe të gëzuar? Cila është arsyeja pse njerëzit bien në depresion apo cila është rruga e rënies në depresion? Siç dini, ne jemi në letrën e Romakëve dhe në kapitullin 1 deri në 11 ne kemi mësuar që Perëndia në mëshirën dhe në hirin e Tij të madh na ka shpëtuar, na ka shpenguar neve mëkatarët, rebel, krenar, egoist. Dhe çfarë ka bërë me ne? Përmes ungjillit që ne kemi njohur dhe kemi besuar, ai na ka dhënë një jetë të re, dashurie dhe gëzimi në mirënjohje të çfarë ai ka bërë për ne. Jezu Krishtin, Zotin dhe Shpëtimtarin tonë. Të jetë të re, dashurie që ne kemi parë te Romakëve 12 e 13. Ai në favorin e Tij tepër të madh, në mëshirën e hirin e Tij tepër të madh,
na ka birësuar neve, na ka bërë neve bijt edhe bijat e tij, trashëgimtarët e tij të përjetshëm. Perëndia na ka thirrur ne së bashku, si besimtarë në një trup të vetëm, rreth një qëllimi të përbashkët, rreth një vizioni të përbashkët, të përlevdojmë Jezu Krishtin së bashku në botë dhe t'ju tregojmë atyre që ka një Perëndi të mrekullueshëm, dhe t'ju tregojmë atyre të tregojmë si një shenjë treguese. Aty është ai që gjen kënaqësinë e vërtetë. Dhe shpalosim që Perëndia është ai që ka nevojë çdo njeri. Ai na ka thirrur neve pikërisht në këtë jetë të re, dashurie dhe gëzimi, në mirënjohje të asaj çfarë ka bërë për ne, pikërisht për të mbushur këtë qëllim dhe këtë vizion të madh. Por te Romakëve 14, 11 deri në 12 ne kemi mësuar që ky vizion, kjo jetë e re, gëzimi dhe dashuria mund të kërcënohet jo vetëm nga mëkati i hapur, edhe nga qëndrimet caktuar që në vetvete nuk janë mëkat, qëndrimet caktuar në lidhje me çështjet caktuar të fjalës Perëndisë, se fjala e Perëndisë nuk është e prerë, dhe që në fakt shikojmë tek Romakëve 14 që shkakton përbuzje dhe përçarje apo shkakton gjykime mes njëri tjetrit në kishë, ishin dy grupe tek kisha e Romës. Dhe ne pamë te Romakëve 14, 11 deri në 12 tre arsye pse besimtarët duhet të ndalojnë së përbuzuri. Është një thirrje, urdhërim, të ndalojnë së përbuzuri të gjykuarit e njëri tjetrit. Dhe ata të mirëpresin njëri tjetrin, siç Perëndia ka më pritur ata në favorin e tij të mrekullueshëm, në mëshirën e tij të pafundme. Pastaj herën e kaluar ne u ndalëm te Romakëve 14, vargje 13 deri në 23, dhe ne pamë që apostulli Paul vazhdon pikërisht me temën e unitetit të dashurisë në ungjillin e Krishtit, në kisht, duke u fokusuar më shumë tek përgjegjësia e besimtarëve më të rritur në përgjegjësinë e tyre që kanë ndaj besimtarëve më të dobët, që janë të dobët për momentin, pra nuk është ideja që do jenë të dobët përgjithmonë. Edhe në fakt le të shkojmë te Romakëve kapitulli 14, le të lexojmë edhe një herë vargjet 13 deri në 20. Prandaj të mos e gjykojmë më njëri tjetrin, por më tepër gjykoni këtë. Mos i vini gur pengese ose skandal vëllait. E di dhe jam i bindur në Zotin Jezus, se asgjë nuk është e ndyrë në vetvete, por për atë që çmon se diçka është e ndyrë, për atë është e ndyrë. Por nëse vëllai yt trishtohet për shkak të një ushqimi, ti nuk ecën më sipas dashurisë. Mos e bëj atë të humbas me ushqimin tënd, atë për të cilën Krishti vdiq. Dhe mos shahet pra e mira juaj, sepse mbretëria e Perëndisë nuk është ngrënë dhe thpirët, por drejtësi dhe paqe dhe gëzim në frymën e shenjtë, sepse ai që shërben Krishtin në këto është i pëlqyer nga Perëndia dhe i miratuar nga njerëzit. Le të ndjekim për ato që ndihmojnë për paqen dhe për ndërtimin e njëri tjetrit. Mos e prish veprën e Perëndisë për ushqimin, vërtet të gjitha janë të pastra, por edhe është keq për njeriu që ha me pengesë. Është mirë që njeriu të mos hajmish, as të mos pi verë, as të mos bëjë ndonjë gjë që mund të çojë vëllain tënd të pengohet ose të skandalizohet ose të dobësohet. Ti a ke besim? Ti e për veten tënde përpara Perëndisë. Lum ai që nuk e dënon veten e tij në atë që miraton. Por ai që dyshon kur ha është i dënuar sepse nuk ha me besim, dhe gjithçka që nuk bëhet me besim është mëkat. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Amen. Le të lutemi së bashku që Zoti na flas përmes fjalës së tij. Së bashku, po atë i shtrenjtë, po atë i mrekullueshëm, që na deshën e vaj shumë, që dhe ti birin tënd të dashur. Po atë e neve hir të të duam ty tani. Të tregojmë dashurinë tënde për ty. Të tregojmë vërtet që të duam. Sepse atë o Zot që ne e duam, e dëgjojmë. Po atë dhe nëse të duam ty, nuk mund duhet ta dëgjojmë fjalën tënde. Si mund të mos dëgjojmë fjalën tënde? Si mund të mos kemi vesh për ty, Perëndi? Ne e vesh për ta dëgjuar. Ne e zemër për të bindur asaj. O atë, ki mëshirë për ne. Trego hir. Na fol përmes saj. Ajo çfarë kemi nevojë më shumë për ne tani. Çfarë ka nevojë gjithë secili në këtë moment është fjala jote. Fol ti o Zot, ose ndryshën e ndesim. Na fol o Perëndi. Foli gjithë secilit. Në emrin e Krishtit. Amen. Mesazhi që ne kemi parë në këtë pasazh, herën e kaluar, është për shkak se Perëndia na ka dashur neve në Krishtin. Edhe ne duhet të duam njëri tjetrin, madje edhe nëse të kufizon lirinë tonë personale, pa cënuar ndërgjegjen tonë apo të tjetrit. Edhe siç kemi parë nga herë kaluar, këtu gjejmë tre parime që
duhet të na udhëheqin ne në marrëdhënie me njëri tjetrin gjithmonë. Pra vazhdimisht ne duhet të udhëhiqemi nga 3 parime kryesore që gjejmë në këtë pasazh në lidhje me marrëdhënie me njëri tjetrin, në lidhje me, pra edhe një herë le të kemi qartë. Ktu kemi një problem në lidhje me ushqimesh, me ngrënie ushqimi të caktuar, mos ngrënie ushqimi të caktuar, kemi një problem me pije të caktuara, duhet pirë apo nuk duhet pirë, festa të caktuara duhen mbajtur apo duhen mbajtur. Kjo është një çështje, por ama apostulli Paul çfarë bën? Po merr ungjillin që na e ka zbuluar në kapitullin 1 deri 11, na treguar se si shfaqet ai në 12 dhe 13 dhe në mënyrë të veçantë zbaton në këtë çështje, në këtë problematikë që ka brenda kishës. Por megjithëse këtu është çështje ushqimesh, festash e gjëra, këto parime vlen për çdo gjë. Pra Pauli nuk po thotë që këto vlen vetëm për këtë çështje. Ai thotë që këto janë për gjitha çështjet, por ja si zbatohet në këtë rast. Dhe le të dëgjojmë pra se çfarë thotë ja dhe Perëndisë. Pra kemi parë herën e kaluar parimin e parë, që është parimi i ndërgjegjes dhe parimi i dashurisë, dhe sot do të ndalemi tek e treta, por në fakt herën e kaluar kemi ngrënë, në fakt nuk e di o vjen keq, nuk e di a keni shijuar ju apo jo, por herën e kaluar kemi ngrënë bukë thatë. E di pse, sepse pasazhi është si sanduiç. Ne vargjet 17-18 është pjesa e brendshme e mishi. Edhe parimi i parë dhe parimi i dytë janë vetëm buka. Nuk e di, a u ka shijuar buka herën e kaluar, ka qenë vetëm bukë thatë. Edhe ju më thoni ku është? Ishte pak e lyrë, okay. Tani unë shpresoj që domethënë unë për të ndihmuar do t'ju vë edhe pak sanduiç edhe një herë një përmbledhje të shpejtë parimit të parë dhe të dytë që të keni ku ta mbani atë pjesën e brendshme, se ndryshe nuk hahet. Si mendoni? Pra le të kthehemi edhe një herë tek 2 parimet e para dhe do të kalojmë ato shkurtimisht, edhe janë 2 pika kryesore dhe në fakt ju ftoj që ta dëgjoni të plot mesazhin nga java e kaluar. Gjithmonë gjeni mesazhet, e falenderoj Gazin për stigërinë e tij që vendos në faqen e kishës tonë, pra tek kisha hiri.org. I gjeni gjithë mesazhin, ju ftoj ta dëgjoni të plot mesazhin e javës kaluar, s'ka vlen ta ridëgjoni ose të dëgjoni nëse nuk e keni dëgjuar. Por le të përmbledhim shkurtimisht pikën e parë. Le të ndalim pra tek pika e parë. Parimi i parë është ky. Ne asnjëherë nuk duhet të ushtrojmë presion mbi krishterët e tjerë që të bëjnë diçka nëse ata nuk janë të bindur plotësisht në mendjen e tyre që kjo nderon Jezusin si Zot. Në fakt, le të themi shumë shkurtimisht, të mos ngatroni. Kam thënë tërë fjalë gjatë dhe ju më thoni, çfarë është kjo gjitha? Ja, shumë e thjeshtë, dëgjoni, është shumë e thjeshtë. Mos bëj asnjë gjë, as për veten tënde, as në presion ndaj dikujt tjetër që të bëj diçka që është kundër ndërgjegjes tyre. Është thjesht, është e qartë? Dhe kjo është çfarë duhet të thonë apostulli Paul. Ndërgjegja është shumë e rëndësishme. Nuk duhet të shkojmë asnjëherë kundër ndërgjegjes. As vetë dhe as nuk duhet të shtym dikë tjetër të shkojë kundër ndërgjegjes së tyre. Pra ne si besimtar jemi thirrur pra nga ky parim i përgjithshëm që atë sistem pra që na ka dhënë Perëndia, sistemi i ndërgjegjes përmes të cilës ai na tregon çfarë nuk shkon, ne nuk duhet ta vrasim pra ndërgjegjen tonë as të dikujt tjetër. Ndërgjegja pra nga ana tjetër duhet informohet, sepse ndërgjegja në vetvete është gabim, duhet informohet nga fjala e Perëndisë, pra çfarë është e drejtë dhe çfarë nuk është e drejtë. Pra në asnjë lloj mënyre edhe një herë ne nuk duhet të thotë apo nuk duhet të dënojmë njëri tjetrin, në asnjë lloj mënyre. Për më tepër thotë ai, ne duhet të trajtojmë tepër kujdesshëm që në asnjë lloj mënyre ne të mos jemi as pengesë, pa dashje, as me dashje, skandal. Pra në mënyrë që vllai ynë të mos rrezohet. Pavarësisht pra, edhe një herë se këto çështje thotë apostulli Paul të doptit që janë në besim, e kanë gabim, nuk janë në rregull, por ato megjithatë po i bindën ndërgjegjes së tyre. Dhe ai thotë që nuk duhet të shtym ata të mos i bindën ndërgjegjes. Ne asnjëherë nuk duhet të shkojmë edhe një kundër ndërgjegjes tonë, dhe ne duhet të jemi të bindur plotësisht në mendjet tona që çfarë jemi duke bërë është në përputhje me fjalën e Perëndisë dhe është në nderim të Jezu Krishtit. Dhe nëse ata mendojnë që duke mos ngrënë ushqim janë duke ju bindur fjalës së Perëndisë dhe duke nderuar Jezu Krishtin, ai thotë nuk ka problem, në një kohë caktuar fryma e shenjtë do ta zbulojë atyre. Pra nuk jemi ne që duhet të jemi fryma e shenjtë për të ushtruar presion mbi ta që ata të bëjnë këtë gjë. Në kohën e dur ata do të zbulojnë të vërtetën. Pra besimtarët e fortë duhet të mbajnë për vete besimin e tyre në këtë pikë për këto gjëra, por nga ana tjetër besimtarët e dobët nuk duhet të bëjnë asnjë lloj gjëje kundër ndërgjegjes së tyre për shkak se ndjejnë presion nga të tjerët. Pra gjithçka që ne duhet të bëjmë, duhet jemi bindur plotësisht në mendjet tona që është në bindje ndaj
Krishtit, i pëlqen atij, është në përputhje me fjalën e tij dhe vargu 23 në fakt na mëson një parim të rëndësishëm për mëkatin. Çdo gjë që ne bëjmë pa besim, që do thotë pa besim në çdo thotë këtu, do thotë që pa i qenë bindur plotësisht në mendjet tona që është në rregull me Perëndin, ne nuk duhet ta bëjmë. Në asnjë rast. Përndryshe është mëkat. Nëse ti ke me dyshje çfarë je duke bërë, është e drejtë ose është e drejtë, ti je mëkat. Je duke marrë një vendim, nuk je i bindur që është kështu se çfarë kërkon Perëndia për të je në mëkat. Për çdo gjë duhet bërë me bindje të plotë ndaj Perëndisë. Sipas fjalës tij. Pra ne duhet të udhëhiqemi vazhdimisht nga ky parim. Duke kontrolluar ndërgjegjet tona dhe duke mos ushtruar për presion mbi ndërgjegjet e tjerëve. Edhe pra, cila është e rëndësishmja? Pra një vëllezër më riftoj në këtë pikë. Ky parim na fton neve të gjithë në gjë. Çdo gjë që ne duhet bëjmë, si besimtar, si njerëz në Krishtin, të Krishtit që janë blerë me gjakun e tij, që i përkasim atij, që do gjykojmë prej tij, një gjë vetme, është në bindje ndaj fjalës së tij dhe ai pëlqen atij. Përndryshe ne jemi në mëkat. Nëse ne nuk jemi të bindur plotësisht, që është kështu siç thot ai, nuk e kemi parë fjalën e Perëndisë, nuk e kemi kontrolluar në fjalën e Perëndisë. Ju lutem, mos më thoni që unë jam në rregull, por ju nuk e keni idenë fare se çfarë thot fjalë e Perëndisë në këtë çështje. Nëse ju vërtet nuk jeni ditë për ditë duke kërkuar udhëzimin e Perëndisë për drejtuar hapat e tuaj në shtëpi, në punë, në rrugë apo kudo, kur në botë unë nuk e pranoj që ju jeni në rregull me Perëndin. Ju thjesht keni gënjur vetveten tuaj. Asgjë më shumë. Jakobi 1:19 thotë, ai që nuk kontrollon fjalën e Perëndisë dhe nuk e zbaton fjalën e Perëndisë është thjesht një gënjyrë në veten e tij. Asgjë më shumë. Prandaj mos vazhdoni të gënjeni më shumë veten tuaj. Dëgjojeni se çfarë thotë Perëndia për fjalën tuaj dhe zbatoni fjalën e tij. Kjo është çfarë ai do, sepse ju do juve, pra unë nuk po ju ftoj që diçka që nuk është për të mirë, është për të mirën tuaj dhe për ose ndryshe ne do shkojmë në shkatrim. Kjo është çfarë thotë Jezusi krishterët në fakt. Edhe në fakt unë ju ftoj që Romakëve 14:23 dhe Kolosianëve 3:17 që e keni edhe në buletin, çdo gjë që bëni thotë. Kolosianëve 3:17. Në fjalën e vepra, bëjeni për Krishtin, për lavdinë e tij thotë. Edhe madje edhe duke e falendëruar, duke Perëndin akt përmes tij. Kjo është parimi që udhëheq çdo krishterë, duhet të udhëheq çdo krishterë. Dhe të kërkojmë tani të parimi i dytë i rëndësishëm. Ne duhet të ndërtojmë njerëzit e Perëndisë duke mos e minuar nënshtrimin e tyre ndaj Jezu Krishtit si Zot. Vëllezër motra, ajo çfarë duhet na udhëheq neve vazhdimisht. Ky parim, jo vetëm në këtë çështje, por në çdo çështje duhet të dashuria. A është e mirë për vllajin? A ndërton kjo gjë vllajin? A skandalizon kjo gjë vllajin? Çfarë mund të bëjmë për vllajin tim? Si mund ta ndërtoj? Si mund ta ngres? Si mund ta forcoj? Si mund ta qortoj? Si mund ta drejtoj te Krishti? Kjo është dashuria, vëllezër. Kjo është çfarë Krishti ka bërë për ne. Kjo është çfarë Krishti na ka thirrur ne të bëjmë. Për këtë vëllezër dhe motra është paguar një çmim shumë i lartë nga Jezu Krishti, nga biri i Perëndisë. Edhe ne nuk mund të shtrojmë as presion, as përbuzje, as të gjykojmë, as të flasim keq mbrapa për një vëlla, për një motër, sepse ai është i Krishtit. Krishti ka blerë një çmim shumë të lartë. Si mund ta bëjmë këtë gjë Krishtit, kur ja bëjmë vllajt e kemi bërë Krishtit, sepse ai është i Krishtit. Krishti ka blerë atë me gjakun e tij. Si mund t'ia bëjmë një vllaj për një motre? Krishti na shikon neve. Një ditë do japim llogari përpara tij. Një ditë do përballemi me Krishtin, me Zotin e tij, me shpëtimtarin e tij, me atë që dha jetën për të. Çfarë do të thuash ti atij? Oh, nuk e dija. Po ti nuk e di, po unë ta kam shkruar në fjalën time. Pra, ne nuk nëse edhe një herë. Vëllezër motra, ju ftoj në një gjë kryesore. Nëse ne po bëjmë diçka që nuk është mirë për vllajin ton, kjo duhet të udhëheq. A është mirë për vllajin ton? A është mirë për kishën? A është për lavdinë e Krishtit? Ai shërben Krishtit, ai shërben të tjerëve. A është për lavdinë e tij? Apo e pengon vllajin, apo skandalizon vllajin, apo e dobëson vllajin, apo ndërton vllajin. A është kjo? Domethënë kjo është çfarë duhet të udhëheq vazhdimisht. Këtë vëllezër motra e çoi Jezu Krishti në kryq, dashuria e tij për ne. Krishti nuk kishte asnjë gjë për cilën ai i duhej të vinte në kryq, përveç se ne. Edhe apostulli Paul thotë duhet të udhëhiqemi nga e mira e vllajit dhe lavdia e Krishtit, sigurisht. Asnjëherë nuk do mos bëra asgjë që është në kundërshtim me fjalën e tij, por gjithmonë kemi synim të mirën e vllajit. Edhe apostulli Paul thotë qartë në vargu 20, mos e prish të veprën e Perëndisë për ushqimin, dhe as për asnjë gjë tjetër. Pra vëllezër motra, ky parim na fton neve
Mos kemi në qendër vetveten, interesin ton, qëllimet tona, agjendën ton, planin ton, por vllajin ton, kishën ton, lavdinë e Krishtit, nderimin e tij. Apo nderon kjo Krishtit, apo i shërben Krishtit, apo i shërben kishës, apo ndërton kishën, apo shërben për ndërtimin e besimtarëve, apo për paqe, për ndërtim. Dhe të motra, pyetja kryesore që do të bëj, çfarë mund jam duke thënë, çfarë jam duke bërë? A e ndërton këtë vëlla? A e shtyn në mëkat? Çfarë bëj unë? Çfarë unë them? Apo na çon me së bashku si kish për përfituar më shumë shpirtra për Krishtin. Kjo është kisha, kjo është çfarë ka ftuar Krishti. Le të kalojmë tek ushqimi bazë tani, tek pjesa e brendshme. Edhe ky është parimi i mbretërisë. Apostulli Paul na kujton edhe mbretëria, çfarë është mbretëria e Perëndisë? Mbretëria e Perëndisë nuk është ngrënia e spirit. Mbretëria e Perëndisë ku mbretëron Jezusi Krishti, bin njerëzit e tij që jetojnë së bashku në marrëdhënie të drejtë, në harmoni dhe në gëzim të frymës së shenjtë. Vargjet 17 dhe 18, në fakt janë vargje që janë pak referenca që apostulli Paul flet për mbretërinë e Perëndisë, ka edhe shumë pasazhe të tjera, por janë tepër të rëndësishme për të kuptuar se çfarë është mbretëria e Perëndisë. Në fakt këto vargje na ftojnë neve, dhe se motra të jetojmë si kush, si ata që mbi cilën mbretëron Krishti, mbretëron Perëndia me anë të Krishtit, në bindje ndaj fjalës të tij. Në fakt çfarë është një krishter? Një krishter është një person tek i cili mbretëron Perëndia me anë të Krishtit, duke u bindur fjalës së Perëndisë. Vëllezër motra, më dëgjoni vëllezër. Jezusi, ai që na deshin neve, si tha, ushqimi im tha është të bëj të bindem atit pak. Si mund të bëjmë ne më pak? Si mund të bëjmë ne më pak? Si mund të jetojmë ne më ndryshe, nëse ai që na deshi dhe ta jetën e tij, por ne bëri këtë jetoj për dashurinë e tij për atin, në bindje ndaj atit në çdo gjë. Të pranosh Krishtin. Do ta pranosh atë si Zotin që do t'i bindesh ti me fjalën e tij. Do ta shikosh çfarë thot fjala e tij. Do t'i bindesh fjalës së tij në çdo drejtim, në çdo hap, në çdo gjë që bën. Për kjo është një krishter. Që Perëndia në hirin dhe favorin e tij na ka pranuar neve, na ka bërë të tij, na ka pranuar në kënaqësinë e tij dhe na ka ftuar që ai ta mbretërojë neve. Ai sundojmë ne, sepse ne nuk mund të mbretërojmë vetë, nuk mund të sundojmë vetën në jetën tonë, që ne të bindemi fjalës së tij. Edhe ai gjithë këtë bën nga dashuria që ka për ne. Perëndia nuk është një xhandar që do të na bëjë neve gjëra të caktuara thjesht për të parë, ai binden Perëndisë këto apo jo. Jo, ai e vetmja gjë që na kënaq, ne na gëzon neve, është bindja ndaj tij. Apostulli Paul thotë këtë, sepse mbretëria e Perëndisë nuk është të ngrënë të tjerët. Vëllezër e motra, jeta nuk është të hash e të pish, apo sa han apo pin, apo sa vesh. As për gjërat e jashtme. Krishterimi nuk ka të bëjë as çfarë ham, as çfarë pim, as çfarë veshim, apo nuk veshim, apo çfarë një person vesh ditën e diel apo nuk vesh ditën e diel. Sigurisht që të vishemi si duhet. As ka të bëjë me festa. Vëllezër motra, krishterimi nuk është fe, mbajtje festash, mbajtje ritesh. Krishterimi është një marrëdhënie drejt për drejt me Perëndinë në bindje ndaj fjalës së tij. Është një marrëdhënie kënaqësie, një marrëdhënie dashurie. Dhe për më tepër apostulli Paul çfarë thotë? Mbretëria e Perëndisë është drejtësia, paqja dhe gëzimi në frymën e shenjtë. Pra çfarë ka të bëjë mbretëria e Perëndisë, thotë apostulli Paul, në cilën mbretëron Jezusi Krishti. Atje ku mbretëron Jezusi Krishti, atje ku mbretëron Perëndia, pra në Jezusi Krishti ka drejtësi, ka paqe dhe ka gëzim në frymën e shenjtë. Këto janë gjëra e rëndësishme të mbretërisë së Perëndisë. Këto janë gjëra që besimtarët duhet i kushtojnë rëndësi. Këto janë gjëra jo çështjet se hëngri ai ushqim apo nuk hëngri ai ushqim, piu ai verë apo nuk piu ai verë. Shkoj këtu apo doli atje. Jo, vëllezër, është drejtësi, paqe, është gëzim në frymën e shenjtë. Paqja është paqja me Perëndinë. Është harmoni në bashkësi të krishterë. Që kemi parë në Romakëve 12, 15 dhe 16, gëzimin varet nga fryma e shenjtë. Në fakt edhe drejtësia, edhe gëzimi, edhe paqja janë të frymës së shenjtë, nuk varen nga rrethanat. Edhe në fakt do ta shikojmë më mirë te Romakëve 15:3, por gëzimi në frymën e shenjtë vjen kur ne jetojmë në pajtim me Perëndinë. Jemi të pajtuar me Perëndinë dhe nga të pajtuar jetojmë në bindje ndaj tij. Ai mbretëron mbi ne. Flamuri i tij mbretëron në zemrat tona, ka paqe. Si e diun që e di kur ka paqe? Vetëm kur ka bindje ndaj Perëndisë në zemrat tona. Në çdo moment kur nuk jemi duke bindur Perëndisë në zemrat tona, nuk ka paqe, ka vetëm trazim. Asgjë më shumë.
Mungesa e gëzimit në jetën e besimtarëve nuk ka të bëjë fare me rrethanat, as me vështirësitë, as gjë. Sigurisht që rrethanat në të gjitha mënyrat, por Krishti mbretëron mbi çdo situatë, mbi çdo rrethan. Dhe ai tregon që ai është Zot. Unë jam Zot. Dhe ai këtë do të na tregojë që unë jam Zot. Nuk ka rëndësi se çfarë situate ti ndodhesh. Unë jam Zot. Më përlavdo mua. Shikoni mua. As të vështirësitë, as të gjë. Unë jam kënaqësia jote. Unë do të kënaq ty. Unë do të qetësoj ty. Unë jam. Dhe askush tjetër. Këtë ai do të na tregojë. Vini re radhën. Drejtësia, paqja, gëzimi në frymën e shenjtë. Ne do të përjetojmë gëzimin në frymën e shenjtë, ndërsa jetojmë në një marrëdhënie të drejtë me Perëndin, në harmoni me njëri tjetrin, në dashuri me njëri tjetrin, në bindje ndaj Jezu Krishtit, ndaj fjalës së Tij. Ne përjetojmë gëzimin e frymës së shenjtë, kur Jezu Krishti edhe një herë valvit flamurin e Tij në zemrat tona. Unë jam Zot. Unë mbretëroj. Dhe askush tjetër. Në përlavdo mua. As dëshirësitë, as rrethanat, asgjë nuk mund të ndryshojë jetën. Drejtësia, paqja dhe gëzimi janë elementet e përjetshëm të mbretërisë së Perëndisë. Kur ne përjetojmë drejtësinë e Perëndisë, kur ne përjetojmë të njohje të Perëndisë në marrëdhënie të drejtë me të, ai na jep një uri ta njohim atë, na jep një etje për shenjtëri, për të bërë tamam si ai. Ai thotë, jini të shenjtë siç jam unë i shenjtë. Pse? Sepse shenjtëria është gëzimi. Dashuria është gëzimi. Ja jep një etje të brendshme për Perëndin. Psalmi 42, 1-2. Shikoni, çfarë thot Davidi? Ashtu thot si suta, thot dëshiron fort thot ujin e, do të them për shure, ashtu thot unë do dëshiroj ty thot në tokë të thatë. Kjo është dëshira e atij që e njeh Perëndin, që ka njohur drejtësinë e tij, që është pajtuar me Perëndin. Paqja është pikërisht ajo kënaqësia që ne kemi. Që Perëndia mbretëron në punën e Tij, në sundimin e Tij, në jetën tonë, në zemrat tona. Kënaqësinë e pranisë të Tij, me dashurinë e Tij, me hirin e Tij, me favorin e Tij ndaj nesh. Ai mbretëron, dhe sundon përmes fjalës së Tij në jetën tonë. Tani vim tek vargu 18, apostulli Paul thotë, sepse ai që shërben Krishtin në këto gjëra, janë gjërat që referohen drejtësisë, paqes, edhe që shërben paqes, i shërben drejtësisë, i shërben gëzimit, i shërben siç thuhet në vargjet 15 dhe 16. Ai është i pëlqyer nga Perëndia dhe i miratuar nga njerëzit. Pra tani mbretëria e Perëndisë çfarë është? Mbretëria e Perëndisë, të mbretërojë Perëndia në ne, do thotë që ne i shërbejmë Krishtit. I pëlqejmë Perëndisë, do thotë që ne bëjmë atë çfarë thotë Krishti. Çfarë do thotë ti pëlqesh Perëndisë dhe të miratosh nga njerëzit? Do thotë jetojmë për Krishtin dhe për lavdinë. Dhe kjo është çfarë miratohet edhe nga Perëndia edhe nga njerëzit. Ti shërbesh Krishtit do të thotë të duash Krishtin dhe të bindesh fjalës së Tij. Ti shërbesh Krishtit do të thotë të jetosh nga dashuria për të, nga dashuria për vëllezërit dhe motrat e tua, nga dashuria për vëllezërit dhe motrat që Krishti ka dhënë jetën për ta, të udhëhiqesh nga dashuria për Perëndin, nga dashuria për të tjerët, dhe kur të herë që bëjmë diçka, ta bëjmë për Krishtin, për lavdinë e Tij. Në fakt, vargjet 15 dhe 16, shikoni çfarë thot Pauli tek vargjet 15-16. Por nëse vllai trishtohet për shkak të një ushqimi, ti nuk ecën më sipas dashurisë, mos e bëj të humbas me ushqimin tënd atë që për cilin Krishti vdiq. Si mund t'ja bësh vllait tënd kur Krishti ka vdekur për të? Pra çdo gjë që ne bëjmë, ja bëjmë Krishtit. Çfarëdo që ne bëjmë ndaj njëri tjetrit, ja kemi bërë Krishtit. Madje dashuria për njëri tjetrin që është në fakt tema e Romakëve kapitulli 12 9-21 dhe e Romakëve 13 8-12, madje edhe Romakëve 13 1-7, është kjo dashuri që ne duam njëri tjetrin, shërbejmë Krishtit, edhe jetojmë në bindje ndaj Tij në botë dhe duam gjithë njerëzit e tjerë. Kjo është shërbim ndaj Krishtit. Kjo është jetosh për Krishtin. Kjo është jetosh për lavdinë e Krishtit. Pra, vëllezër dhe motra, çfarëdo që ne bëjmë në kishë, çfarëdo që ne bëjmë jashtë kishës, kudo që ju jeni Krishtit, i përkisni Krishtit. Jeni ambasadori i Krishtit. Jeni biri i Perëndisë. Dhe ne si bijtë e Tij, ne duhet të udhëhiqemi nga dashuria.
Fruma e shenjtë banon në ne dhe ne mund të duam, sepse dashuria e tij është në ne. Në të kundërt, Krishti do të shahet dhe ne pra. Jezusi tha, nga se do të njihen discepujt e mi, nëse keni dashuri për njëri tjetrin. Vëllezër e motra, nëse jemi të rritur apo të dobët në besim, ne duhet të fokusohemi jo te gjërat e jashtme, jo te të ngrënit dhe të pirët, por tek gjërat e përjetshme, vetësia, paqja, gëzimi. Ne duhet të fokusohemi tek Perëndia, të jemi në rregull me Perëndin, me njëri tjetrin. Dashuri ndaj Perëndisë, ndaj njëri tjetrit, në gëzimin që na jep neve cilësinë frymën e shenjtë. Vëllezër e motra, më lejo të tërheq vëmendjen në këtë pikë. Më lejo të bëj një pyetje. Apo mbretëron Perëndia në jetën tuaj? A sundon ai jetën tuaj? Perëndia nuk po mbretëron në jetën tona përmes Krishtit, nëse ne jemi fokusuar tek të drejtat tona, te liritë tona. Perëndia nuk po mbretëron në jetën tona nëse të drejtat tona janë të aq të rëndësishme. Ne jemi aq të rëndësishëm me atë gjë që ne duam, sa jemi të gatshëm të ndahemi me vllajin. Pra e drejta jon, ajo çfarë ne duam, është më e rëndësishme se sa vllai jon. Ne nuk po mbretërohemi nga Krishti. Sepse nuk po udhëhiqemi nga dashuria për Krishtin, për vllajin, po udhëhiqemi nga dashuria për veten tonë, për të drejtat tona. Për treguar që unë kam të drejtë, që unë jam i mirë, unë bëj mirë, unë veproj mirë. Ose çfarë do arsyesh mund të kemi. Dhe një autor i njohur thotë kështu, John MacArthur, shkruan kështu. Fakti është që njeriu që mendon se duhet të demonstrojë lirinë e tij në çdo rast të mundshëm. Pra në fjalë tjera, unë jam i lirë, unë duhet të bëj gjithçka që, domethënë, jam i lirë në Krishtin. Ai thotë është skllav, thotë pavarësisht nga liria në dukje, sepse nevoja për të provuar lirinë e tij është kthyer në tirani. Vëllezër e motra, në asnjë rast liria jon nuk duhet të jetë më e rëndësishme se sa vllai. Lavdia e Krishtit nuk ishte më e rëndësishme për të. Ai nuk e konsideroi fort ku të mbajë fort tek Perëndia, po e dorëzoi gjithë lavdinë e tij. Megjithëse ishte Perëndi. U përul, thot, deri në vdekjen e kryqit. Po për kë? Për veten e tij sigurisht, apo jo? Jo, për ne. A nuk duhet bëjmë ne të njëjtën gjë? A nuk duhet përulemi deri në pikë ne që të shërbejmë vllajt tonë? Edhe të bëjmë atë çfarë është e mirë për vllajt tonë. Qofshim të mirë apo të fortë apo të dobët. Ne jemi qytetarë të mbretërisë Perëndisë. Ne duhet jetojmë si qytetarë të mbretërisë së tij. Duke fokusuar pikërisht tek këto gjëra, drejtësia, paqja, gëzimi në frymën e shenjtë. Edhe një herë vëllezër e motra, mbretëron Perëndia në jetën tuaj përmes Krishtit. A jemi fokusuar ne te marrëdhënia jon të jetë në rregull me Perëndin, që ne pyetja jonë e vazhdueshme a është që jemi në rregull me Perëndin? Apo ne thjesht duam që Perëndia na shërbejë neve. Ne thjesht kemi disa dëshira, kemi disa gjëra që thjesht Perëndia do që e duam Perëndin thjesht që të arrijmë gjërat që ne duam. Pra po ecim në drejtësi, në paqe, po ecim në bindje ndaj fjalës së tij. A jemi të fokusuar pra çfarë do Perëndia sipas fjalës së tij? Dhe si rritim ta vëmë jetën tonë në përputhje me fjalën e tij. A duam një marrëdhënie thjesht interesin me Perëndin, me njëri tjetrin, apo kemi një dashuri të vërtetë ndaj Perëndisë, ndaj njëri tjetrit? Pra si e dim që mbretëron Perëndia në jetën tonë? Si e dim që mbretëron Perëndia në kishën tonë? Më shumë ne e duam njëri tjetrin, më shumë ne kujdesim për njëri tjetrin, ne dëshmojmë që Krishti është Zoti ynë. Dhe ai është Zoti i kësaj kishe. Nëse ne jemi të Krishtit, atëherë ne duhet të udhëhiqemi nga dashuria për njëri tjetrin, nga asgjë tjetër. Kështu që çfarëdo që bëjmë, çfarëdo që themi, çfarëdo që jemi duke u drejtuar, duhet të mbajmë kush jemi të Krishtit, përfaqësojmë Krishtin dhe përse jemi në botë. Në këtë mënyrë ne dëshmojmë që mbretëria e Perëndisë është këtu mbi tokë, është në ne. Në këtë mënyrë ne i drejtojmë njerëzit te Krishti, duke treguar atyre çfarë ai ka bërë në jetën tonë, duke treguar ai çfarë do bën në mesin tonë, duke drejtuar që ai duhet të mbretërojë në drejtësi, në paqe, në gëzim. Pra kjo është familja e Krishtit, kjo është familja e Perëndisë. Ku Perëndia mbretëron dhe një ditë ai do të shfaqet, biri i Perëndisë do të shfaqet dhe do të shfaqemi bashkë me ne, duke mbretëruar bashkë me Krishtin në përjetësi. Vëllezër e motra, ne mezi presim që ajo ditë të vijë. Bota lëngon, ne presim pa durim që ne të mbretërojmë bashkë me Jezu Krishtin.
Vëzë motra, drejtësia, paqja dhe gëzimi nuk varen nga rrethana. Nuk ka rëndësi çfarë rrethana vështirësi ju ndodhen. Ju mund të karakterizoheni, ju mund të keni drejtësi në jetën tuaj, shenjtëri, paqe dhe gëzim, sepse ato janë vepra e frymës së shenjtë. Në fakt, sa më shumë ne jetojmë një jetë të shenjtë, sa më shumë jetojmë një jetë të drejtë me Perëndin, para Perëndisë dhe njerëzve, më shumë do të përjetojmë paqen, gëzimin e frymës së shenjtë. Në fakt, pse janë njerëzit të mërzitur? Vetëm më le të jom të drejtohem personalisht. Pse janë njerëzit të mërzitur, të shtuar, të mjeruar, pa gëzim? Sepse nuk janë në rregull me Perëndin. Edhe me njerëzit e tjerë, sepse njerëzit nuk e njohin Perëndin, nuk e njohin dashurinë e tyre. Sepse atyre mungon drejtësia e Perëndisë, mungon shenjtëria e tij, mungon paqja e tij, mungon gëzimi i frymës që e jep vetëm fryma. Ne u krijuam në shembulltyrën e tij për një marrëdhënie personale me Perëndin dhe jemi shpëtuar ta duam Perëndin me gjithë mendjen, me gjithë forcë dhe me gjithçka, dhe të duam të afërmin ton por si vetveten. Dhe vetëm kur Perëndia mbretëron në zemrat tona, me drejtësi, shenjtëri, dashuri për Zotin dhe për tjerët, pra kur ne jemi duke jetuar në këtë lloj dashurie për Zotin dhe për njëri tjetrin, atëherë do të njohim gëzimin, paqen e tij. Çfarë tha Jezusi te Gjoni 13:17? Po ti dini këto gjëra, të lumtur jeni ju nëse do t'i bëni këto. Pra gëzimi dhe lumturia vërtet nuk është të duash veten, por të duash Zotin dhe të tjerët, të duash ata siç na ka dashur ai neve. Lumturia dhe gëzimi vërtet është në Krishtin dhe në emër të tij të japish veten për të tjerët, sakrifikosh veten për të tjerët. Dhe çfarë thot bota? Çfarë themi ne? Ne themi, unë do të bëhem i lumtur kur unë sakrifikoj të tjerët për lumturinë time, për gëzimin tim, për veten time. Jezusi thotë është e kundërta. Lumturia vërtet dhe gëzimi vërtet është në Krishtin. Të duam të tjerët, të japim të veten për të tjerët. Gëzimi vërtet është kur jetojmë në frymën e shenjtë për të bindur Krishtit dhe për dashur të tjerët, dhe jo për dashur veten. Çfarë shkatron dhe bën gëzimin? Mëkati. Çfarë është mëkati? Çfarë është mëkati? Mëkati të mos vjedhur, mos vrarë, jo. Jeni ngatruar se çfarë është mëkati. Mëkati është krenaria dhe egoizmi. Ne duam të jetojmë siç duam jetën tonë. Nuk duam të veprojmë siç do Perëndia sipas fjalës së tij, por ne duam të veprojmë sipas vetes tonë, sipas dëshirave tona. Pse njerëzit janë në mjerim, në trishtim, stres, depresion? Sepse janë krenarë dhe janë egoist, nuk duan që Perëndia të sundojnë jetën e tyre. Ata sundojnë jetën e tyre dhe Perëndia është thjesht një person që e thrasin vetëm kur kanë nevojë për të. Ne jemi nga krijuar nga Perëndia për Perëndin, që ai të na sundojë, që ne të duam ashtu si ai na deshin ne. Pse janë njerëzit të mërzitur, të stresuar e gjitha më radh? Për shkak të rrethanave, për shkak të vështirësive, jo as pak. Njerëzit nuk janë të lirë. Njerëzit janë sklever të mëkatit, të krenarisë dhe të egoizmit të tyre. Më shumë jepen njerëzit mas vetes së tyre, më njerëz të mirë janë. Më shumë përpiqen ta kënaqin veten, më shumë të mërzitur janë. Më shumë bien në depresion. Vëllezër dhe motra, çfarë gëzimi vërtet është të jesh i lirë në Krishtin, të shërbesh Krishtin, të njohësh Perëndin, të shërbesh atij, të jetosh për lavdinë e tij. Kjo është kënaqësia e vërtet, kjo është liria e vërtet. Gëzimi i vërtet është sodisësh lavdinë e tij të mrekullueshme, shenjtërinë e tij, dashurinë e tij, mirësinë e tij, mëshirën dhe hijen e tij të zbuluar në fytyrën e Jezu Krishtit. Të jesh i gëzuar do thotë jetosh sa më shumë për lavdinë e tij. Duke soditur lavdinë e tij, ne jemi krijuar, ne jemi lindur me një qëllim, me një arsye të vetme. Të njohim Perëndin, të shërbejmë atij, të duam siç ai na desh, pasqyrojmë dashurinë e tij ndaj njëri tjetrit dhe ndaj botës. Fokusi ynë të jetë ai, lavdia e tij. Nëse ne nuk e njohim Perëndin, ne nuk do ta njohim kur çfarë është gëzimi dhe kënaqësia e vërtetë. Çfarë mban të gjallë jetën e krishterëve vëllezër dhe motra? E mban ajo dëshira e pashtershme për dashurinë e Perëndisë, për ta njohur bukurinë e shenjtërinë e tij. Vëllezër dhe motra, nëse ne nuk dëshirojmë Perëndin tani, ta njohim, të kemi bashkësime dhe nuk e di se çfarë do duam ne në parajs. Zoni parajs, kur jeni interesuar për Perëndin. Domethënë parajsa këtu kanë në qendër Perëndin. Lutja e Davidit e Psalmi 27 ka të shpreh dëshirën dhe lutjen e çdo besimtarit të vërtet. Një gjë i kërkova Zotit, thotë, dhe atë kërkoj, të banoj në shtëpinë e Zotit tërë ditët e jetës time për të soditur bukurinë e Zotit dhe për të admiruar tempullin e tij. Çfarë gëzon, do ta gëzoj ne në përjetësi, tani dhe gjithmonë, është soditja e bukurisë së Zotit. Ajo është një bukuri që kur e shikon nuk ngopesh kurrë me të.
Dhe nuk largohesh kur për kësaj. Nëse motra, po çfarë gëzimi vërtet është të njohësh Perëndin, të sondisesh atë në përjetësi, tani në përjetësi. Pa parë dhe ditur lavdinë e Perëndisë, bukurinë e tij në Jezu Krishtin. Ne nuk mund të ecim jetën tonë të krishterë. Asgjë nuk do ta kënaqë shpirtin tonë, për cilën shpirti ynë është bërë. Vëllezër motra, çdo gjë tjetër do të venitet para bukurisë dhe lavdisë së tij. Çdo gjë zbehet dhe nuk ka kuptim. Asgjë nuk e kënaq shpirtin tonë. Ai është vetmi që mund ta kënaqë shpirtin tonë. Është Perëndia që ne përpiqemi të rrim sa më larg. Larg fjalës së tij, larg lavdisë, larg shëndetërisë së tij dhe ne sodisim botën dhe gjërat e saj me shpirtin tonë të etur. Por nuk e dim për çfarë kemi etje. Vëllezër motra, jemi aq të etur dhe përpiqemi ta shuajmë etjen duke pirë nga deti i botës, po deti i botës është i kripur dhe më shumë që pinë prej tij, më shumë të shtohet etja dhe kur nuk të shuhet etja. Dhe nuk do të shuhet kur derisa shpirti ynë të njohë Perëndin. Dhe kur nuk do të kemi qetësi pa gjetur ose më saktë pa ushuar ajo etje tek njohja e tij, tek ecja me të. Dhe në atë moment do të shuhet mëkati i krenarisë dhe egoizmit që na ndan neve. A duam që të qetësohet zemra jonë në shpirtin ynë të trazuar? Ka vetëm një vend që të çlop shpirtin, është bukuria e Perëndisë. Sot disim lavdinë e tij, në fjalën e tij zbuluar në Jezu Krishtin. Një autor shkruan kështu: bukuria mëshirës Perëndisë më qetëson. Më lë të marr frymë, ngadalson tërbimin e madh të zemrës time. Pra gëzimi i vërtet është edhe një herë kur ne shohim lavdinë e Perëndisë në Jezu Krishtin, në fjalën e tij. Ne jetojmë në një botë me plot tundime nga bota dhe nga vetja jonë. Bota na thotë kështu: gëzimi, kënaqësia e vërtet çfarë është? Gëzimi dhe kënaqësia e vërtet sipas botës kush është? Të jepesh krejtësisht pas vetes tënde, të plotësosh gjitha dëshirat e tua. Por në fakt vetja dhe bota na e merr frymën, nuk na lën asnjë lloj oksigjeni. Na e merr shpirtin. Edhe Jonathan Edward thotë kështu: bukuria e mëshirës Perëndisë më qetëson. Më lën të marr frymë, thotë përsëri. Është oksigjeni im, thotë, në këtë botë. O vëllezër dhe motra, le të shkojmë te Krishti, që na deshë të dha veten e tij. Ju përgjërohem në emër të Krishtit. Le ta dëgjojmë atë. Ai është kënaqësia e vërtetë. Përsia jonë atë. Të dëgjojmë atë. Të bindemi fjalës së tij. Sepse vetëm ai qetëson shpirtrat të razuar. Vetëm ai qetëson stuhinë e shpirtrave tanë. Vetëm ai me forcë dhe gëzim. Forca e tij është gëzimi ynë. Ai vetë është jeta jonë. Ai është gëzimi ynë. Ai është vetë jeta. Si mund të rrim vëllezër larg jetës? Si mund të rrim larg Krishtit? Si mund të mos bindemi atij që na deshi dhe dha veten e tij për ne? Dhe ai thotë vëllezër, ja u lëm shpuar për ju. Si mund të mos bindeni mua? Çfarë doni që të provojmë më shumë? Mëkati, krenaria dhe egoizmi ynë ka sjellë vdekje. Krenaria dhe egoizmi ynë janë aq shkatrues dhe aq shumë të rraq. Mëkati ynë është aq joshës, aq tërheqës dhe aq i natyrshëm për ne. Egoizmi dhe krenaria jonë aq të natyrshëm në të. Bota është krejtësisht e dhënë në egoizëm, në mashtrimin e krenarisë dhe të egoizmit për jetuar për vete, sa edhe ne si të krishterë nuk e dallojmë që po jetojmë në krenari dhe në egoizëm. Ne notojmë në egoizëm, ne notojmë në krenari dhe nuk e shohim. Sepse bota që na rrethon është krejtësisht në egoizëm dhe edhe në krenari. Ne çdo ditë jetojmë në një botë të tillë. Por ne duhet të kthejmë sytë te Krishti. Shikojmë atë që na deshi, që u bind atit për neve. Duhet të shohim atë dashurinë e tij që erdhi jo që të shërbehej, po që na shërbente neve. Një autor përsëri thotë kështu: nuk ja dal dot, por hidhem në ujin e mëkatit dhe përplasem me shkëmbijtë e gjykimit të therrit dhe të vdekjes. Unë nuk kam fuqi ta ndaloj, thotë. Dhe sa shumë prej jush kanë thonë, unë nuk do ta bëj më këtë gjë. Sa prej jush keni thonë që unë nuk do të shkoj më në këtë dërti. Sa prej jush kanë thonë që unë s'do ta bëj më këtë gjë. Sa prej nesh kanë thonë? Kemi thonë gjithë. Unë kam thonë. Unë nuk e ndaloj dot këtë veten. Unë kam nevojë për një dashuri më të madhe, një bukuri më të madhe. Unë do të bëj atë që unë pëlqej dhe
do të jetë kështu gjithmonë. Unë nuk jetoj ndryshe. Unë kam një etje për një bukuri që duhet shuhet patjetër. Dhe kjo bukuri është vetëm Krishti. Vëllezër dhe motra, njëri shikon pafundësisht vajza lakuriq në kompjuter, në televizor, në telefon. Pse? Por përpiqet të shuaj etjen. Por më shumë shikon pornografi, më shumë i shtohet etja. Një tjetër shikon filma pa fund, udhëtime pa fund, gallata pa fund, dikush i jepet pjesë, dikush mundohet të shuaj etjen te familja, të jetojnë për fëmijët, të jetojnë për çfarë mundet, por shpirtet e tyre përsëri janë të etur, sepse kanë nevojë për Perëndin, bukurinë e tij, sepse vetëm bukuria e tij kënaq shpirtin e njeriu. Asgjë nuk mund ta kënaqë njeriu përveç se Perëndia. Le të kthehemi te Perëndia, te krijuesi ynë. Të shpëtimtari ynë, të jetojnë për të dhe për lavdinë e tij. Dhe një autor përsëri thotë kështu: mëkati është joshja magjepse që do të vrasë ty. Mëkati është shumë nuk vjen kështu, shiko se jam mëkatun, po vjen në mënyrë joshse dhe magjepse, thotë, bëj mua se unë do të kënaq, por kur nuk kënaq. Dhe përsëri një ti autor tregon një historinë e disa të rinjve. Disa të rinj ishin të mërzitur. Dhe pan makinën e një trajneri të njohur në Amerikë. Çfarë bën? Shkuan morën pistoletën dhe e vranë. Edhe kur e pyetën pse ishin të mërzitur ta. S'dinim çfarë bënin. Donin bënin diçka. Edhe Martin Lloyd Jones, predikuesi i njohur shekullit të kaluar, thonë: mëkati gjithmonë ka një farë kuptimi, një jetë e mërzitshme. Mëkati është i mërzitshëm. Mes shumë arsyeve të tjera pse ferri do të jetë i mërzitshëm, është se ne do të ngelemi përgjithmonë egoist dhe krenar të sunduar nga vetja jonë, duke dashur që na sundojë Perëndia. Egoizmi dhe krenaria na bëjnë neve kaq njerëz të varfër dhe të mirë, sa çdo bukuri e lavdisë për cilën ne jemi krijuar zvenitet. Ajo çfarë ne mendojmë është e mërzitshme. Pse? Sepse ne mendojmë që ajo gjë do na kënaqë, por gëzimi dhe kënaqësia e vërtetë është vetëm te Krishti. Shenjtëria e vërtet është gëzimi, duke bërë gjithmonë më shumë, siç thot Krishti, duke bërë gjithmonë më shumë si ai. Në bindje ndaj tij, dhe ky është gëzimi dhe kënaqësia jonë. Shenjtëria, drejtësia, paqja, kënaqësia e vërtet. Ai që na deshin neve thot, mos u shqetësoni për asgjë, por para se gjithashtu thot kërkoni mbretërinë dhe drejtësinë e tij. Dhe gjithë ato gjërat e tjera që ju shqetësoni do t'ia jap Ati juaj thot. Ai di gjithë nevojat tuaja. Kërkoni së pari mbretërinë thotë dhe drejtësinë e tij. Mëkati, egoizmi dhe krenaria janë një në farë kuptimi një jetë e mërzitshme. Jonathan Edwards përsëri thotë: shenjtëria është gjëja më e bukur dhe më e dashur. Ne duhet të pim nga këto. Gëzimi dhe kënaqësia vërtet nuk është dhënia mbas vetes, plotësimi i dëshirave tona, mbas zbavitjes së vetes për veten tonë. Sigurisht që nuk po them që jam gabim që të bëjmë diçka në jetë, por ku këto kthehen qëllim në vetvete. Por ajo çfarë ne mendojmë se na kënaq dhe na gëzon, ajo është që na mërzit dhe na çon më shumë në mërzi dhe në mjerim dhe në mashtrim, edhe në depresion. Sepse kur nuk na japin ato çfarë premtojnë se do të na japin ato gjëra përveç se Perëndisë. Perëndia është i vetmi që e mban fjalën, nga asnjë kusht tjetër s'e mban fjalën. Prandaj ne ndihemi të stresuar, sepse ajo për cilën ne jetojmë nuk na jep kurrë atë çfarë ne duam. Pse jemi në stres? Sepse ne po presim që të vijë ajo gjëja. Edhe kur vjen ajo prapë ne nuk kemi ngelur me gojë hapur. Një autor përsëri thotë një bukur: gëzimi i vërtet nuk vjen nga Perëndia dhe puna, nga familja, nga dhe seksi, dhe miqt, dhe ushqimi, dhe pushimi, dhe udhëtimi, shtëpi e bukur, libra, të pish kafe. Por kur Perëndia thotë është të gjitha këto gjëra, çdo shënjim i bukurisë në këtë botë është nga uji i ujrave, zëri i zogjve, pasuria e miqësisë, deri te përvoja seksuale, është vetëm një pikë uji nga oqeani i bukurisë minore. Çdo kënaqësi është një shigjet, një tregues që na tregon që ka një vëllezër dhe motra, ushqimi i mirë që ne ham, bashkëshortja e mirë që ne kemi, çdo gjë e mirë tregon që ka një atë mrekullueshëm që na ka dhënë të gjitha dhe na fton neve të shkojmë tek burimi i vërtet, se gjithçka ka ardhur nga ai tek ato. Të gjitha tregojnë tek ai. Por çfarë bëjmë ne? Ne kapim fort atë dhe themi: "Oh, kjo e kapa këtë. Ktu do të mbaj jetën time unë." Por kjo është thjesht për të më treguar për atë. Jo për këtë.
Kjo gjë ekziston për atë, për të lavdëruar atë. Nëse ne kemi Krishtin, ne kemi gjithçka. Ai është gëzimi, ai është kënaqësia jonë. Nëse ne po kalojmë një kohë të vështirë, ju më thonë çfarë mund të bëj? Le të shkojmë. Le të sodisim Perëndin. Lartinë e tij, hirjen e tij, mëshirën e tij. Le mos largohemi prej fjalës së tij derisa të kënaqemi me fjalën e tij. Dhe atëherë do të shohim që vetja jonë do të zbehet në sfond. Ai do të lartësohet. Ne do zvoglohemi, ai do rritet. Besimi ynë do të bëhet më i madh. Dhe ne do të jetojmë për atë dhe për lartinë e tij. Ju ftoj të lexoni psalmin. Lexoni fjalën e Perëndisë, dëgjoni zërin e Perëndisë, lexoni për Krishtin, për lartinë e tij. Ai u lavdëroft në jetën tuaj. Jeni blerë me një çmim shumë të lartë. Dhe ne nuk mund të jetojmë për asgjë tjetër. Dhe për asnjë tjetër, përveç atij që dha jetën për ne. Prandaj ju ftoj gjithë bashkë me mua të këndohemi dhe të jetojmë vetëm për atë që dha jetën për ne. O atë i mrekullueshëm, Perëndi i përjetshëm dhe i pafundëm, krijuesi i qiellit dhe tokës, krijuesi i çdo gjëje të mirë. Çdo gjë vjen prej Teje. O Zot, por ne kemi larguar prej Teje. Ne kemi shkuar kudo Perëndi, por jo te Ti. Kemi kërkuar kudo, por jo te Ti. Jemi endur në botë për të kënaqur, duke harruar që Ti je kënaqësia. Thëndër që Ti na desh edhe aq shumë. Dhe edhe birin tënd, jo thjesht që ne të marrim faljen, o atë, por Ti edhe vetën që ne të ktheheshim tek Ti, jo thjesht të kishim falje mëkatesh, jo që të ndiheshim ne mirë, por të ndihesh mirë është Ti jesh në pranimin tonë. Ti jesh bashkësi me Ty, Ti jesh me Ty përgjithmonë. Ti jesh me veten tënde është mërzi. Jetosh për vete është mërzi, por o Zot, na mëso këtë të vërtetë. Që bota gjithmonë përshpërit në vesh që kjo është e mira, kjo është arsye pse ne duhet jetojmë. Por Ti vdiqe në kryq për të treguar që kjo nuk është arsye për të jetuar. Dhe se mund të bëjmë diçka tjetër. Unë lutem atë që ne do të dëgjojmë Ty. Lutem atë që do ta vëmë veshin e fjalës tënde. Lutem o Zot që ne do të largohemi nga çdo gjë që nuk na drejton tek Ti. Lutem atë që ne do të kthehemi tek Ti. Përmes birit, përmes frymës së ndëshimit. Jetojmë për Ty, për birin tënd të dashur. Përmbushim lavdinë tënde në botë. Të tregojmë botës që Ti je atë i mrekullueshëm, që Ti i hirshëm, i madhërisëm. Kjo botë o Zot Ty të urren, Ty mendon se Ti je një xhandar i keq, do t'i vrasësh, Ti që Ti po i mban nga e keqja. Në fakt Ti Perëndi je i mrekullueshëm. Ti je mrekullia vetë, si mund njerëzit të refuzojnë Ty. O Zot, për këtë mëkat të rënd kemi bërë ne. Falenderoj Zot që mëshira jote dhe hiri jote është e madhe. O Zot, na ndihmoneve që të drejtojmë njerëzit tek Ti, te lavdia jote. Të mëshira dhe hiri jote. Ne jemi të çmuar dhe të dashurin tënd Jezus ne lutem. Në për lavdinë